Përshëndetje të nderuar miq dhe mirë se vini në takimin ton të përditshëm me ditë pas dite. Jemi live në RTS 1HD, jemi drejt për së drejti, gjithashtu në Radio Tirana 2, por edhe për gjithë ata të cilët nuk kanë mundësinë të na ndjekin në ekran, mund të na ndjekin nëpërmjet aplikacionit RTS tani. Të gjithë programacionin, në fakt të gjitha kanaleve të radio televizionit publik shqiptar, janë plus 17 kanale, okay? 18. E imagino se sa gjëra dhe sa shumë mundësi kanë për të parë. Mirë, jemi drejt për së drejti, siç e thash, ka Idorica, siç e kuptuat në prezantimin e parë, Santana Çomore, mirë se na erdhe. Dhe unë në fakt jam shumë e lumtur sepse studioja ime sot është mbushur me disa vajza aq të bukura, me disa karamele të vogla, të cilat kanë ardhur të ftuarat, janë të ftuarat e Klejt Goricës sot, ai duke qenë se ka dy vajza. Dhe po mendon se si do t'i argëtoj ato në jetën e vet. Në këtë mënyrë vendosëm që të kishim të ftuar këtu sot një koreografe e cila ka një grup shumë të veçantë baleti. Ajo është Adela Maçi. Përshëndetje, mirë se na erdhe. Faleminderit, me sa duket mund të jetë mikrofoni. Nuk e di, duhet ta fikim në këtë moment. Do ishte më mirë. Adela, mirë se na erdhe një herë. Gjithnjë e kemi thënë këtu në emisionin ton që të ftuarit tan duhet të jenë interesant, por dhe aktiv. Të largohemi rutinës që na mban nulur, sepse ky është një justifikim për të mos humbur. Çe përdorim gjithë faktikisht. Me shumë argëtime të ndryshme. Por, kështu bëhemi dhe një shembull shumë i mirë për fëmijët, të cilët gjithashtu duhet të merren me veprimtari sportive, pse jo me kërcim, valle dhe shumë të tjera. E pikërisht nga kjo kemi marrë frymëzim sot. Kemi marrë këtë koreografe, kemi marrë gjithë grupin e saj. Këto bukuroshet e vogla që janë kështu si karamele. Si princeshat vogla di thua. Për t'ia hequr atë letrën dhe për t'i kafshuar nga pak, kaq të lezetshme janë. Nuk e di sa të bukur ma kanë bërë studion, por do ta konstatoni pas pak se ato do të bëjnë një super performancë. Adela është koreografe, balerin, etnografe dhe ka shumë gjëra të cilat ajo i ka bërë dhe ka punuar me shumë pasion. Dhe pikërisht për këtë arsye, dhe mirë se na erdhe një herë në studion tonë. Ne do të ndjekim një kemi bërë një insert që tregon pak a shumë dhe rrugtimin e Adeles nga balerin, koreografe, por edhe etnografe. Dhe më pas do të kemi një surpriz mjaft interesante ti e the pak. Mos u largoni. Shiko, nuk rrit dot pa e thënë sepse ato dhe me siglën time po kërcenin kështu, lezeç. E ndjerin muzikën. Kështu që le të shkojmë të ndjekim insertin dhe rikthehemi pas pak.
Bravo. Bravo. Timja, nuk disa të bukura. Faleminderit shumë. Hajde një herë këtu, një herë të gjitha, një herë të unjer. Hajde një pak këtu sa më. Shpeto, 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 shpeto. Sa të bukura tjene, hajde që se të prek. O, mërë, mërë, mërë. Po tjene ju ka ishtë bukura. Shveqik. Kusë ju ka kërë ka ishtë bukura? Mami. Mami, ju pasta mërë ka ishtë bukura. Mama të dhe. Mama zgjatë të jetën, sot jeni të mrekullushme. Shumë faleminderit që keni. Faleminderit, gocane. Unë them... A mari se keta gëzosh, ke emër shumë të bukur. Edhe unë e kam Alis. Alis. Elia. Elia. Unë e kam Ariel. Edhe njëherë me radhë Arieli. Po. Gjana. Mia. Alberta. Alberta. Joel. Joel. Shumë të bukur emër. Aja, një kukull tjetër dhe... Aura. Vajzat më të bukura që kam patur ndonjëherë në ditë pas dite. Shumë faleminderit. Karamele. Vrap tani atje të vazhdojmë emisionin. Jeni shumë të mira. Faleminderit. Althea. Bravo. Edhe ti zemër. More komplimentin për sot. Ulesh të u tatë. Nuk e di. Atmosfera është aq e bukur dhe aq e dashur sa që të falenderoj me shpirt që më solle dhe më bëre ta shijoj kaq shumë këtë moment. Të mbetet një nga kujtimet më të bukura. Mirë, le të flasim kishim, pak tani. Kishim mosha të ndryshme, mund të pis pak për moshat si fillim. Çfarë moshash ishin? Dhe nga fillonin dhe atëherë fillojnë 4 vjeç deri në 6 vjeç janë aktualisht gocat, 7 vjeç maksimumi. Pra gjithë ato që ishin tuaj është 9. Kjo balerina këtu. Po, kjo balerina këtu është 9. Sa vite ka në fakt që studion me ty? Po u bën 6 vite me. 6 vite. 6 vite. Ja ka qenë nga fillimi. Bravo, zemër. Tani, ne ndoqëm pak dhe insertin fillim. Kemi tre fusha, kemi baletin, koreografin dhe etnografin. Janë tre fusha që lidhen në i farë mënyre. Po gjithë e zi ti vetë, ku janë ndirë më mirë? Pa të shumë të baleti, të moderni, të kontemporanja. Kjo është ajo që spikaste me konstruktin tim. Me linja tim. Një vajzë elegante, gjatë. Do me thënë, një është do kush që bën balet klasik, mund të dali soliste e teatrit të operës së baletit. Bazat janë gjithmonë klasike. Ajo që ne marrim nga shkolla e baletit janë bazat e baletit klasik. Pastaj ndahen në zhanrit të ndryshme, të cilat janë në bazë të konstruktit të cili do nga balerinët që janë në shkollën e baletit. Që do të thotë, dikush është i prirur për balet klasik, dikush është për balet kontemporan, dikush është për folklorin, dikush është për kontemporanin apo modernin. Kur e themelove studion, e nise kryesisht siç e nisin shumica si formë palestre për të rriturit, apo që në fillim patë synim fëmijët? Fëmijët dhe moshat e vogla. Qëllimi kanë qenë gjithmonë fëmijët, duke qenë se edhe para se të themelohej kjo Akademi Arti, gjithmonë jam marrë me fëmijët. Mbarova shkollën e baletit, mbarova Akademinë e Arteve, më pas masterin dhe gjithmonë ka qenë pikë synimi i punës me fëmijët, japin shumë dashuri. Sa vite u bërë që merresh me këtë punë, Adel? Sa vite ke që ke apo? Unë kam nisur që në klasë të katërt. Dhe nuk jam mbështetur pastaj. Normale, di se ato po qeshe pak me vajzat, një nga ëndrat e mia që të ndini dhe ju. Nuk e di nëse e kam thënë, por kam përshtypjen që i mbrezi atyre që më njohin, se kanë qenë me mua. Ke qenë ti balerin? Po, unë kam qenë në pallatin e pionierëve të asaj kohe, sepse jemi njerëz pak të rritur. Po, ëndra çdo vajze kam përshtypjen. Dhe ato kanë qenë. Dhe kam konkuruar për shkollën e pallatit të pionierëve. Po, po. Pra kam konkuruar. Ke bërë konkurs ke shkolla baletit për konkursin në shkollën e baletit. Dhe përgjigjja ishte? Jo, unë atë kohë është vërtet e çuditshme. E fitova konkursin, por ka qenë ende, do të thon, nuk ishte ndryshuar sistemi, se jemi të rritur tani. Po. Dhe kishte vendosur qeveria komuniste që atë vit do të jepë prioritet rrethëve. Dhe atyre që vinin balerin nga Tirana, ju vë një vizë, u pranuan vetëm 5 dhe kush ishte poshtë vizës 5, që duhet pranoheshin po themi 15 vjet, 10 të tjerët u pranuan nga rrethët. Pra sakrifikova atë vit për shkak të fitova, por nuk shkova. Kjo, jo të mos dëshmërisht, mua më vjen keq, sepse sot unë jam një gazetari dhe mendoj që është profesioni më i mirë që kam bërë jetën time. Dhe por ama, mendoj se gjitha vajzat donin të bëheshin balerina. Apo jo? Se bën vajzat deri tani? Isha kurioze. Klasike. Klasike. Arsyesa, arsyesa ishte. Është një nga ato fragmentet e kurioze të kërcimit në grup që shoqërohet atmosferën e vitit të ri zakonisht gjithmonë. Sigurisht, ne punojmë amator. Është puna ndryshe me profesionist, me amatorët. Sigurisht që ne faleminderit prindërve që na i besojnë,
që mendoj të rriten hap pas hapi me ne dhe bashkohen në shkollën e baletit. Sepse jo, çdo fëmijë që vjen të bëj kurse danci, dëshiron të ta bëjë për profesionizëm. Dëshiron të bëjë për knajsi, për të përfituar ato linja trupore, për të përfituar memorien që ndikon shumë, për të edukuar me artin. Pikërisht këtë pikë, domethënë kërcimi apo dhe ushtrimet, sepse ti ofron edhe diçka edhe për të rriturit apo jo. Patjetër. Këto janë gjëra që fund mund bën dhe në shtëpi. Njeriu hap muzikën dhe e bën. Çfarë veçorie ka kur i bën në grup? Sepse do të thotë, ja të shpjegoj. Jemi në grup, nxisim njëra tjetrën. Edhe kur jemi të lodhur dhe themi hasi po kalojmë këtë ditë në shtëpi, kur jemi në grup jo, sepse duke parë partnerin që ke afër, po themi kolegën që tashmë e bërë një orë në ato orarin e kursit të pilatesit, të zumbës apo të jogës, shty njëra tjetrën, plus pasaj që më nërshojnë për të socializuar. Mendoj që është shumë mirë. Duke kthyer në fakt pak te vajzat, mendoj që një nga gjërat më të mira kanë pushtimin të kësaj punës këtu në grup është pikërisht ky socializimi me njëra tjetrën. Në ky ato bëjnë shoqe, krijojnë miqësira, shihen më shpesh, shijojnë baletin. Në grupet tona i dëgjojmë njëra me tjetrën që janë bërë shoqe, janë bërë mikesha dhe shtyn. Edhe kur dikush është e lodhur nga puna, thonë, "Hajse nuk po shkojmë pas pune, siç është bërë rutina mbas pune të vinë tek ne, po shkojnë në shtëpi." Shoqja tjetër thotë që, "Hajde, hajde, më mirë se na bën shumë mirë dhe për anën e shkarkesës së energjive ditore, ato energji ndonjëherë edhe negative, të themi, jo gjithmonë pozitive, se dita është gjithmonë të na shkojë pozitivisht, po themi." Përgjithsisht fëmijët, to duhet më thuash realisht si ndodh. Janë fëmijët që i thon fëmijëve të tjerë, shiko se ka kurs dhe un po kënaqem, apo janë prindrit që vijnë dhe thon un dua që fëmijët merret. Kam përshtypjen që transmetohet në fëmijët fëmijëve, sepse ndjehen kaq mirë aty në kursin e baletit dhe kur shkojnë në shkollë thonë që shiko, unë jam në balet, dhe sa të mirë kam zyshën, sa bukur kam mësuar këto kërcimet, ose kur bëjnë edhe këto aktivitete shkollore, kryesisht spikaten këta që merren me kurse kërcimi. Dallati direkt vajzat vogla që më pas kanë bën balerina, kanë premisat e duhura. Patjetër, nëse ka fizikun e duhur dhe ka ato të dhënat, kriteri që janë për shkollën e baletit dhe kanë talentin, vullnetin, dëshirën, patjetër që po. Ai që kurajesh më së shumti dhe nga fotografitë, por ju përveç se faktit që ofroni kurse, sigurisht unë e shoh si një formë argëtimi, domethënë, e shoh si një formë për të nxjerrë fëmijët nga shtëpia sepse është momenti më i vështirë tani. Ku do t'i drejtohemi dikur, kanë qenë platforma të gatshme, siç përmenda unë pallatin e pionierëve, për shkak të që kanë qenë shumë aktiv. Apo qendrat kulturore tani më për një arsye apo për një tjetër këto pothuajse nuk ekzistojnë më, kështu që duam apo s'duam do i drejtohemi njerëzve të pasionuar si puna jote. Edhe shfaqje, edhe ka një kalendar për shumë gjatë vitit. Patjetër që kanë. Dikur ne krijonim shfaqjet sepse kishte evente, ju kanë përshtimin duhet i shpikni ato herë pas here. Në fakt nuk i shpikim, po gjatë vitit kalendarik, siç janë festat e 7 marsit, festat e qershorit, festat e Halloweenit, festat e nëntorit, patjetër që po. Festat e vitit me tematik. Patjetër që po, festat e Krishtlindjeve. Tashmë janë për rutinë, do të thonë gjatë vitit ne i përmbajmë kalendarit të festave që janë tashmë në kontare apo të njohura. Dhe mundohemi që të krijojmë aktivitete të tilla me tematikat kryesore të tilla. Unë kemi pasur dhe të tjere këtu persona cilët kanë pas akademi, kërcimi dhe këtë pyetje e kam bërë do të bëjë dhe ty. Pse në Shqipëri pjesa e kërcimit mbetet vetëm ke studiot, ke akademit, por nuk ka një konkurs si që ka për shumë, po them në disiplinat tjera, në futbol, në basketbol, një kampionat, po them, një mini kampionat. Që zhvillohet këtë një konkurs. Që duhet një organizim. Skund të organizim që të në mbledit të gjithë dhe si që jemi, dhe të fillojnë ajo konkursi me disë njëri tjetërët, sepse jo. Sepse konkursi është i rëndësishëm. Po, si që bëhen në Rimfest, jetë me shkollat, për shumë, shkollat e ka, ndërsa me këto kompanit private, si që jemi ne nuk ka. Që të organizohen. Po, që të kemi ftesa të tila, ku ne mund të shkojmë. Nga cila moshë të prenoni fëmijët e vegjël për qëmë pjesë? 4 vjetë. 4 vjetë. Minimalisht që të pak të kuptojnë komanda, të zgjojnë. Ose se i kanë dhe ato kodka të njoma, që mund të edhe të kryojnë që ke elasticitetin me gjymtyrë të njomë të themi, se po të vinë mosha më të mëdha, kemi pak më vështirë që t'i sjellim aty ku duhet. Dhe deri çfarë moshe, deri në 7 apo? Jo, mosha variojnë deri në 12-13 vjeç, po aktualisht ne jemi në këtë. Në këtë grupin këtu që kam këtu. Cilët janë bashkëpunëtorët e tu? Se ti nuk je vetëm aty. Ti ke edhe persona të tjerë, madje këtu ne kishim dhe një. Kam ndihmës koreografe, Zër Cindy, që e falenderoj, në fakt është ndihmë shumë e madhe dhe ne të dyja dhurojmë dashuri dhe marrim më shumë dashuri se dhurojmë ndoshta për ditë. Në fakt ishte shumë i bukur. Depend, jo, plani ishte edhe më i bukur. Shikoje veten të rrethuar, domethënë nga fëmijët që. Me këto lepurushet. Po certifikata apo po them
diploma. Ne kemi bërë si traditashmë, që çdo fund viti, fëmijëve që janë pjesë e jona, po, i ndajmë një certifikat pjesëmarrje për atë aktivitet ku ato marrin pjesë. Dhe kjo është një gjë shumë e bukur sepse sigurisht është ashtu si kujtim, ka një koncert piano ja apo një edhe në balet kjo ka ti vet me këtë pjesën e koreografisë. Ke hapësirë për të krijuar sepse këto janë mende shumë të vogla. Kryesisht kanë përshtypjen në element. Ne krijojmë gjithmonë duke patur parasysh mbrëmjen që kemi në sa. Domethënë krijojmë ai sa kapaciteti ka fëmijët për të krijuar. Kemi talente? Ka talente aty që të mendojnë që kanë, disa prej tyre kanë. Kam fizikun të lindur nga Zoti dhe pastaj puna që bëjmë ne me ta. Unë e di që ato kanë, padyshim. Kam idenë që e kemi gati. Okej. Ja se kemi një bukuroshe këtu. Do na prezantohesh pak edhe një herë të lutem. Sigurisht. Unë quhem Klea. Unë jam 9 vjeç edhe jam në klasë të 3. Klea, ti ke 6 vjet më duket në balet? Po. Të pëlqen baleti? Më pëlqen shumë baleti. Sa shumë të pëlqen? Pra çfarë mendon që të bëhesh kur e ke ndarë mendjen që kur të rritesh të bëhesh balerinë apo thjesht ta kesh pasion? Apo të bëhesh doktoresh? Po, doktoresh. Shikon e dija, ka e dija unë që të bëhesh doktoresh. Po sepse këtë mendon ju dhe o balerinë në doktoresh? Po e diti. Po që të themë, unë e ti ashtu the, kështu tha dhe Santa, sinergji. E bëjnë që këshikoj pak e të kamera në aty drejtë. Shifa, që të ashoj njërzit e ata të kushtë dhe zërë drejta, sa të bukur e i ke sytë. Tani, kur kërcen, i mbanë këto baluket këshu për para, për i ngreti gjitha flokët lartë. Unë në balet nuk kam shkuar në një herë me baluke, thjesht e kam prerë. Dhe këto javët e fundit nuk është se kam shkuar nga që kam pasur shumë të tyra. Shumë. Pra edhe një nëzën se është këllqyër. Të pëlqen më shumë baleti klasik apo i modern? Mua më pëlqen të dyja njësoj. Të dyja njësoj, jo? Je këshu e shkëllqyër me mësime, vetëm 5 a merë. Pse kam të shumë? Për 10. Nuk kam më 10? 10 e shkollës tani, po të kuptoj që se ke quar e koma vajzat të shkollë. Talohet. Në cilën shkollë ja? Unë jam në shkollën protagonistët. Jo, more, në qëpër klasë ja? Në klasën e 3. Edhe unë aty e kam djalin. Klasë të 2. Po do t'i them që ka një shoqe shumë të bukur në klasë të 3. Mirë, t'i them? Si të duash ti? Pa, ti të shkolla protagonistët, e dinë ata që ti kërcen balet? Po. Të ndjekin, të kanë parë ndo njëherë në ndo një shfaqje, apo e di mësuesja që ty të ka balerinën e klasës? Nuk më kanë ndjekur në njëherë në një shfaqje, sepse... Po në shfaqje që keni bërë aty për shkollën, ke interpretuar ndo një pjesë? Po. Bravo. Ja të shofë dhe sot. Fustanin, ka që të bukur, kush ta ka bërë me ema? Ne e kemi... Nuk më ka për njëri dhe kemi lirë nga që asë njëri në familjen ti mes mund të... Nuk mund të bëj një fustan, ke shumë të drejtë, po mami të ka blerë? Jo, më ka për dhurat një shoqja e mami. E shikon, ja. Je shumë e mirë, unë të uroj shumë suksese, më pëlqeve shumë sot edhe me mënyrën si interpretove, je një balerinë e vërtetë. Faleminderit dhe ti më pëlqeve shumë. Faleminderit, zemër. Vetëm ti pasi më pëlqeve. Bukuroshja e vogël do na flas diçka, do na thuar diçka Tea. Ajo e ka emrin Altea. Altea e ka emrin si Alteo. Altea, vetëm një pyetje kam për ty. Sa vjeç je ti, shpirt? 5. 5 vjeç je, zemër? Po. Po mirë, ti do bësh balerin si mami apo jo? Po. Do bësh si mami, më e mirë se mami? Po. Kush kërcen më mirë nga shoqjet që ke aty te grupi? Pam tregoj një sy. Ti kërcen më mirë? Po. Unë e dija. Po ti ku je në parashkollor? Në Kopës. Në Kopës ti akoma? Po. Pa ty të grupi jo të din që ti kërcen balet? Shumica. Shumica e din, po ke kërcyre ndo një herë ti aty? Po. Bravo, tani ke turp që je futur aty poshta, po do na të regosh pak fustanin, pari pak drejt e shumë pak fustanin bukur. Sa i bukur? Qitë cica, mami ta ka bler me siguria. Po. E s'jo dhe vetë në gjyrë pink? Po. Shumë mirë, ta gëzosh. Faleminderit për sot. Dhe në fakt është faleminderit për mbajtjen e mikrofonit, është vajza jote. Vajza ime. Kjo është akullorja është të pisë. Kjo është, aktorja. Kjo, është për protagonistja. Ne kemi dhe një qënë të vogër, line. Po kjo kryeson.
E kryeson këtë pjesë. Sa është e madhe, po që e madhe. Sigurisht. Edhe një pyetje të fundit. Po sa i përket planeve për të ardhmen, kemi ndonjë aktivitet, ndonjë ngjarje të ndodhur? Ti ke një pyetje fundit, po mund të bëni një pyetje më shumë pastaj. Mendova se kishe kohë për të parë. Okej. E para fundit atëherë. Po ne kemi në qershor, kemi festën e fëmijëve në qershor, që kështu jemi duke u organizuar, duke ushtruar për të bërë përmbylljen e kësaj shfaqje në qershor. Sigurisht, merresh me fëmijët ka specifika nga më të ndryshmet. Dhe unë synoj, do të thënë, janë ca gjëra që duhet të diskutoj dhe për të ardhur në ndim prindërve. Ose, ka shpesh nga ata prindër të cilët thonë ku ta çoj, me çfarë të merret. Sigurisht, aktivitetet jashtëshkollore janë shumë të rëndësishme. Sa herë në javë sugjeroni që të merren fëmijët me këtë lloj aktiviteti? Se kishim këtu rastin që sigurisht mësimet kthehen nga ndonjëherë edhe prioriteti është prioritet. Dhe gjithë kemi këtë prioritet, por të gjithë janë prindër. Ne përpiqeni që fëmijët që ju punoni, të promovoni ndoshta edhe në shkolla që ato kanë, në shfaqje që ato kanë, ose të bëni ndonjë bashkëpunim me shkollat e tyre për t'ju ofruar një shfaqje të gatshme me performancat e fëmijëve tuaj. Patjetër që po, ka ndodhur edhe nga ky bashkëpunim i tillë, që kemi bërë bashkëpunime për shfaqje të ndryshme, na i kanë kërkuar, ja u kemi ofruar dhe kanë konkluduar në sukses, të themi, dhe për fëmijët edhe për ne gjithashtu. Për pjesën e angazhimit, sa herë në javë mendon që duhet? Mendoj që minimum 2 herë në javë do të jetë shumë mirë. Themi jo vetëm për baletin, por për çfarëdo lloj zhanri, qoftë edhe për instrumentet, është shumë mirë që të paktën 2 herë në javë fëmia të mësohet, se një herë është e pamjaftueshme. Ti në profesionin tënd, siç edhe e folim përgjatë insertit, ke dhe pjesën e etnografes. A përpiqesh të përfshij? Sigurisht etnografia ka edhe shumë elemente të folklorit, të cilët po një zhanër që ne kemi në akademinë tonë është edhe folklori, padyshim valle popullore. Prandaj kur kemi bërë aktivitetet e festave të nëntorit, flamurit, padyshim që është tematika vetëm e vallave të folklorit tonë, të tavolinë tonë folklorike. Fëmijët merren edhe me balet, me balet klasik, me moderne, vale, kërcie moderne të gjitha llojet e kërcimeve, nuk është se fokusohen vetëm ke baleti klasik. Baza e warm-up-it është klasike padyshim. Nga aty është pozicionimi i trupit, frymarrja, lëvizja e krave apo e këmbëve, ajo hapja që ne kërkojmë elasticiteti. Por poshtë kësaj, pastaj pjesa tjetër është gjithmonë në kontekstin e tematikave të shfaqjeve që ne kemi. Ajo që duhet të pyesë Adel, çunat ku i keni? Po nuk e di pse. Kohët e fundit shkojnë ato nga baleti. Sa nuk shkon Alteo? Nuk ka interes. Jo, nuk kanë, sepse kam përshtypjen që edhe prindrit ndikojnë për të shtyrë rreth futbollit, rreth karates, rreth boksit. Nuk po ka shumë dëshirë. Basket për shumë. Fat në ato kohë mbi në fakt unë në fakt përpijem, përpjekur, por nuk kam përshtypjen se nuk ka të bëjë vetëm me prindrit, jo, dhe kjo ndoshta është një temë të cilën jo, është një temë që ne duhet ta ngrejmë. Ka një orientim të shoqërisë për të bërë një cik. Gjëra për gocat dhe gjëra për shumë. Nuk e di se si ka lindur. Kur janë të vegjël me lodra që ata luajnë. Nuk e di se si ka lindur, nuk e di se si është zhvilluar kaq shumë, po në kohën time ne kishim shumë çuna që bënin balet me ne. Ne kemi pasur shumë aktivitete të tjera në fakt. Është dhe kjo. Mund kanë qenë gocat. Jo, në domethënë ai që kur kanë mbaruar në shkollën e baletit, ne kemi qenë gjithë për gjithë çuna dhe goca, nuk është se ka qenë shumë gocat. Tanë shumë vështirë që ndjem të orientohen drejt shkollës së baletit apo drejt baletit në përgjithësi. Dhe refuzojnë a priori sepse kjo pjesa e bullizimit të pathon që ajo gjë që po bën ti është goca, është i goca. Po edhe ato në fakt. I goca, se goca është një problem i cili duhet të që të pëlqen baleti, se goca ti pëlqen baleti. Për të ndodhur që të kesh një rast që ke dashur të vinë një djalë dhe e ke pasur problem. Sjellin, i kanë sjellur dhe pastaj kanë thonë. Kanë parë dhe veten që janë vetëm aty edhe. Jo, ne kemi patur djemë përpara, por duke ardhur, duke u reduktuar, duke mos e preferuar më kaq shumë. Po si duhet ta sjellim? Ku edhe na duhen dhe burra për të kërcyer në partneritet. Si vetëm do kërcejmë. Jo, kur janë të vegjël se duket nuk duan, por kur rriten pastaj vin bën kurse private për dasma, ata po sa duhet të marrin të gjitha ato duhet bën kurse private për dasma, ndërkohë që kanë refuzuar të kërcejnë. Sot të kërcejmë se kemi një aktivitet të tillë. Ai kuptuam atëre. Duhet gruaja për të mësuar të kërcejë. Por të madhe gruaja. Ti e mësove vallëzimin tënd ditën e dasmës. Ti e di që unë e kam ditur që kem përpara. Nuk do martohesha, edhe nuk e mësova. Ku ja përdat më prandaj nga cmoj. Pse më vë, pse më vëllë siklet? Pse më pyet këtë gjë? Un vdi që Anisa ne duam një dasëm. Ne bëm se s'bën. Ne bëm se s'bën, madje të bëm po trenohet. Të falenderoj shumë Adel që ishe sot me ne. Me vajzat u kënaqëm shumë, ne sot një atmosferë shumë të bukur dhe uroj dhe shpresoj që dhe djemt të shtohen, po dhe pasioni që ke për punën tënde të vazhdoj të mbetet po i njëjtë siç e ke edhe tani. Suksese dhe shpresoj të nxjerrësh talente që nesër do të shkëlqejnë në skenë. Ky është qëllimi. Ose do të bëhen si ti për të mësuar brezat e ardhshëm.
Ju falenderoj shumë. Shumë faleminderit. Mirë, do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak në pjesën e dytë të emisionit ton. Mos u largoni.